me siguri nëse mes letrit e Dafit ka patur një shkëndijë të re, por ama e dim që ata performuan së bashku në mbylljen e sezonit në Club Rinora. Letri postoi këtë foto së bashku me Dafin, pra si mendjen se çmendim ka e dashura e tij aktuale në lidhje me këtë foto. Ah, i shkreti Letri. Ja dhe Ledioni që poston një foto nga këto që nuk e ka postuar asnjëherë. I shtrirë në krevat me qenin e tij simpatik dhe me një buzëqeshje të madhe. Ai thot good night and good luck. Se ku t'ja thot nuk e kuptuam qartë, por mund ta ketë edhe për Top Festin. Hajde, good luck po themi edhe ne. E keni parasysh kur mbliten një tufë me femra për pijama party? Këtë herë organizoi Fjolla Morina në shtëpinë e saj me të ftuar Anderi, Rozana Radin dhe Era Rusin. Bukuroshet u reatuan siç edhe mund ta shihni në foto dhe duket se kaluan një kohë të këndshme. Sa bukur, ha? E mbani mend Sofia Loren? Sigurisht që e mbani mend. Edhe ju që jeni gjimnazist, ndoshta nuk janë njihni filmat, por e dini se sa e bukur ka qenë dhe vazhdon akoma atje. Kjo në foto në fakt është Adrola Dushi dhe ky set është shkrepur në New York. Nuk din çfarë themi përveç se kjo vajzë ka vërtet të ardhme. Go Adrola. Sleepy mode on. Kështu ka shkruar Kida pasi shkrepi këtë selfie. Po mirë tani, çfarë do të thotë sleepy mode on? Do të thënë që bëm një foto para se të heqim tualetin? Se sërse e kuptuam tamam. Jo për gjë, po nuk duam të mendojmë që Kida flet çdo natë pa larë fytyrën. Gjithsesi, ndoshta bën shaka.